Gjykata e Tiranës ka lënë arrest me burg ish drejtorin e Thesarit Dorian Çollaku, të arrestuarin e 10 që akuzohet për vjedhjen e mbi 7 milion dollarëve në Bankën e Shqipërisë. Sipas prokurorisë, Dorian Çollaku, bazuar në një vendim të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë të vitit 2012, kishte për detyrë të ndërmerrte nismat për nxjerrjen e akteve nënligjore, rregulloreve dhe udhëzimeve përkatëse për funksionimin e departamentit që drejtonte, por ka rezultuar se që prej 1 janari 2013 deri në mars 2014 ky shtetas nuk ka ndërmarrë asnjë nismë të tillë, duke krijuar në këtë mënyrë mundësi për abuzime. Dorian Çollaku, 34 vjeç, banues në Tiranë, u vetë dorëzua mëngjesin e 6 gushtit në polici pas lëshimit të urdhër ndalimit. Ai akuzohet për veprat penale të vjedhjes duke shpërdoruar detyrën dhe shpërdorimin e detyrës parashikuar nga nenet 135 dhe 248 të kodit penal.